Të gjitha ta drejtues të automjetesh të cilët në 5 vitet e fundit nuk kanë kryer asnjë aksident do të paguajnë më pak lek për sigurimin e detyrueshëm. Drafti që është përgatitur nga Autoriteti i Mbikëqyrjes Financiare ndodhet tashmë në zyrat e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Drafti sjell për herë të parë sistemi bonus-malus dhe në bazë të historikut të aksidenteve për llogaritet edhe sigurimi i detyrueshëm i automjetit. Shoqëria e sigurimit është e detyruar të vërë në dispozicion të dësiguruarve certifikatën e historikut të dëmeve të 5 viteve të fundit, sipas formatit, metodës, afateve kohore dhe përmbajtjes të përcaktuar me rregulla të miratuara nga autoriteti. Por çfarë do të thotë sistemi bonus-malus? Një sistem i tillë quhet ai i cili zbatohet për përcaktimin e nivelit të primit të sigurimit të detyrueshëm motorik, bazuar në historikun e dëmeve të të siguruarit. Aktualisht ky sistem nuk ekziston dhe drejtuesit e mjeteve paguajnë të gjithë një lloj. Një tjetër ndryshim në draft është edhe forcimi i penaliteteve për ata qytetarë që nuk kanë bërë sigurimin e detyrueshëm nga gjobë që varion nga 10 deri në 40.000 lekë në sekuestro të automjetit deri në momentin e pagesës së sigurimit. Duke marrë shkas nga ankesat e qytetarëve për zvarritje të shlyerjes së dëmeve, AMF ka parashikuar që kompanitë e sigurimit të paguajnë dëmin brenda 14 ditëve nga paraqitja e kërkesës për dëm shpërblim nëse dëmi është rreth 100.000 lekë. Kërkesat për dëm shpërblim për dëm ndaj pronës me vlerë deri në 100.000 lekë do të paguhen nga shoqëritë e sigurimit brenda 14 ditëve kalendarike nga data e paraqitjes së kërkesës për dëm shpërblim. Me anë të draftit të ri ka një kufizim edhe për ndryshimin e çmimeve të sigurimeve duke i dhënë të drejtë kompanive që të ndryshojnë jo më shumë se 2 herë në vit dhe për këtë duhet të njoftojnë 30 ditë më para AMF-n nga 10 që është aktualisht. Gjithashtu projekt ligji parashikon krijimin e një enti të posaçëm për fondin e kompensimit, ndërsa kompanitë duhet të paguajnë të paktën 150 milion lekë.